kur ku i fitonën, kur i di që ti e meritanë o shpirë. Gjatë dëshiroj të mirën gjithë kujtë, po kur e di që një sen e meritaj dhe këmë punu për ta nuk ja uroj, deri momentin e... Që ta këmë dëshë me ka falë e rëndalë, dhe sanë? O, ma ju rëndalë. Ta për gota veri, këmë pi. Shtasha? Jam e sigur që jam të full, jam e sakë. Nuk ja uroj fitonën dikuj tjetër, kur e di që unë akoma jam loj, edhe këmë e shkurë deri moment fundit. Momentin e fundit, kur më tuhet emri që u eliminu, falim diri që. Dere atëherë, mos ja ura kur ku i fitore se ti e manifeston trunin tanë që ti nuk e meriton të sen. Kur e din që e meriton, nuk ja ura kur ku i tjetër për posë te. You deserve it. Everybody deserve. Exactly, po femrat të fuqish me motivojnë shumë. Ti e fuqish shumë ma shumë. Si të mos që e qika një kampioni botëror, nuk u zonë ti me u dorëzunë sa në të bugla me. Kush është blera për ty? No, bati. Gjithë respektin. Në loj? Kur gjo ma shumë se unë? Exactly. Shka kaj ma shumë se ti... Nëse dalë! Nuk dalë. Nuk dole. Kjo është dëshmija, kaq. Në kom e jetu gjithë jetën të i motivu tjerë. Se, kur e di që e meritojnë në diçka, është e jemja, nuk gudzon kur kush me mama. Kur nuk është e jemja, nuk është e jemja. Edhe pranoj edhe ja uroj matë mirën. Ama jo, dherë në momente që eliminona. Kur të eliminona, pastaj, maroj puna, zotit dhe kof, i shala e fiton. Kaq. Dherë atë herë, do shë ameton që nuk gudzon kur dorëzu, se momente që e jep dikuj, ale amanet, ti nështë e kemu me qëllime me dëshirë matë mirë, matë madhe. Po është e jotja. Kur është diçka jemi, nuk do me ma marë kush, kaq. So, nëse konsideron vetën të fort, se do mos ti, që ki shumë ma shumë përgjësi se je qika një kampioni botëror, jo lokal, botëror, ti nuk do me auru kur kujna tjetër, kur e di që ti e meritan. Kaq për du me thonë, kaq për ndash me thonë, ti më kërona që u konë që të rësen, unë jam lojt flisht, a u konë rinë, ka ushtru, ka ushtru. Luje ti edhe meritojti. Po dhe mos jep tha amanete. Po pra se nuk e vdek, as nuk e dërzun loj. Kaq. Nëse dali, kom thonë njerit, po nëse jam qëtu unë, kom u kam kundështarja jote, qëtu jam kom fjallë të njerit. Nëse dal, nuk dal, dhe në momente që dal, nuk dal. Nuk kom dal. Ama me dal, më vjen marë, për vetës me thashe. Ua hisë më vjen marë. Më vjen, vala. Kom shpurë dhe. Ja, vala, më thojnë aty që a jep, që zorë me qikë. Kom shpurë dhe. Dole, edhe. Zorë jep, dhe në momente në delin primën e fundit. Kër të mërë primën e fundit, që atare kam baru. Ma mirë, thë me pres. Ja, ja, së po pres. Që kur dal, më thojnë ti e ke prit. Së po pres, po pres fitore, kaq. Ti edhe une, edhe gjitha këtu jemi për fitore. Kështu që, kom e shpurë dheri moment fundit. Nuk talohem ma ne, dheri moment dhe që e di që sakt që mu ka eliminu emri, edhe maroj puna. Kemi alonë dhe kujna. Ha? A kemi alonë bile dhe kujna? Fitoj! Kur të eliminu na, e këshyri dikon që e kom pas ma shumë për që, shqipën përsa më kështrigës që e du ma shumë ti. Këtë shtrigës, kësa e shtrigës ja uroj. I thëm, fitoj e për mu. Masit e eliminu më, eliminohem. Dere atëher, kom e janë zjetën. Ska me ta fojnë. Jo, fitoj e për mu, po fitoj e për vetën. Absolutely. Në di që kjo e donë shumë të shmimi. A, ti se unë e di shakun bëhone. Apo kuptaj. Që ku aso daj. Me mendime dhe fjalit e mija. Ta shi auri. Ti su eliminove do më thonë që ti një rast edhe... Po mirë dhe nëse dalë, nëse dalë. Nëse jo, unë i kumë thonë jam kundërshtarja jute. Unë jam personi po ashtë që motivoj gjithdo femën. Nuk gëzën femën, a e fuqishme me thonë që unë ta lo amanet të shmimin. No, s'po t'lo kur gjo e, se është jemi. Femna e fort, aj kur s'ta kish donë që sen? Kur s'ta kish uru, as s'ta kish lona manet. Që që feja për të klasin, që kjo për du me thonë? E, ajt se di une, kini me po. Nuk ja jap klasin, dhe në momentin që eliminohet emri jemë. Po s'dashti me qitë jashtë aj. A se ka, e ja, po të më revlo njerë, pëse, unë se mora vesh.
Unë e di. Ai stup shtoj mua. Po çfarë të mos ti fjalë ti gojës, nuk um dele tani me hëngër e me përbi. Çi kjo forci? S'ka lidhje se. Që jam akoma luaj. Nëse dal, nëse dali ku po. Maroj puna. Nëse dal. Qof se dal. Jo ama, a pse ai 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 pa ban mua. S'ka dashur çit fishfis. Jo ama, ama pse stup shtoj mua, çu shtu. Po da e ka thonë, ka thonë motër. Pse? Shqipës. Pse? Se i tutët ganis. Sa do që e ko kundështore, dënë me qitë jashtë, a edhe i tutët ganis. Dënë mi posë punë mirë me të terin, momentin kur ti vjetë puna me qitë. Ta, si ka punë mirë me mua. Si e një personi vetëm që s'kom qujtë. Shtu me loja. E disa i natë ka marë unë, nga dje sot. Po ja pra për këtë mua bete, të da flasim nesë. Flasim nesë, për gjithë si, po du më thonë që nuk ke le më nesë që mirë në farë ku përë. Po, normal, as diskutohet. As diskutohet, po gjithë njëri me vete. Unë jam... Deri momentit që me liberohet emri, nuk ka unë... Normal? Këtë desha me a thonë Monikës. Momentin që eliminohet emri, thonë, ja të dëshiroj Shqipës. Me shefin dhe dashurin më të madhe. Exactly. Apo kupton, këtë desha me dhonë si mesaj. Kjo më ka kështë kuptu në është ta. Jo, jo, ju jeni të folë diçka që si nikona së tavëlin. Shqipe, a di që i këmë thonë? Sepse ishte duke me filozofuar mu, e kom ganin shok. E pështova se e kom shok. Edhe unë ju thash gjithë shka, thash ju jeni rënca, ju jeni fëlironta. Po, vish pak ta përshrunde, një minut. Edhe thash... Po prasë. Ka në pështon ti, shok e la motra. Bajt me në libe. E thash më midhnohet, bajt, bajt, finito me mu, s'ka. E po, unë kështut, si përfatsisht, s'muj me folbe, nuk di me folbe. Apo është që ta pra pyri, ta shti, kështu në të canë, shëma si ta shmi, bëm, u do. Kush ka thonë? Normalisht që ka interesin. Ja, për këto së. Prit, a i të më të mbojtë. Aho, shko më zovata, shmua, a më të shumë këtë thonë. Po dhe? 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 A më që ka dash ti me qitë, ka dash ti me qitë. E dira, në mua dhe Shqipër, edhe e në mua dhe qenë modest dhe kosë. Nuk është modest që zbohet. Beson të një. Shpajs. Zotë, tu asë në gutë e setë. A më fillim në arizu kina njoftë, apo? A më tash njako shi. A ti mu mjetë, tash, apo? A më jema shumë. A më tush nja, edhe ti që zemre e ki. Nuk të rej. Titi. Që a ki boj? Titi. Që kemi ti, që ke? O, zemë, pëzisë. Këtë me më përshofje. O, është ka e të shqipe, hajde. I vetë me person që kam qëllit motër në e herë, për zotin e ka dekta. Në, në, është ka e shqipe. Riga. Ma ka përë, zemër, ma ka përë. Se pa mu përnu shumë për të fjallë që ati thonë. Shqipe, shko, hajtë, përshofje. Ka përshirë që më përshafun, ma ka përshirë. Shko, shqipe, përshafje. Po të pak të në kishe iqë atë me i kapin nga ftyra.